La që Ignatia është sfida më e forte të paktën në letër e këtij turneu, sepse Laçi të paktën e ka detyrim në një farë mënyrë pjesëmarrje në Kupat e Europës, duke qenë se ka vuajtur jo pak mungesën që bëri sidomos në sezonin e kaluar ku nuk e arriti objektivin për të kualifikuar dhe shpreson që Kupa të jetë rruga më e shkurtër për të shkuar në zonën e Europës, pasi nuk diskutohet që pjesëmarrja në Kupat e Europës përveç prestigjit ka dhe anën më të rëndësishme që është ajo financiare. Dhe në qofse me renditjen që është dhe me ecurinë që ka deri tani, po shikojmë që është 20 pikë lart diferencë me Egnatin, pra diferenca mes këtyre dy ekipeve është 20 pikë, por objektivat janë që Kurbinasit të tentojnë të shkojnë deri në fund. Megjithse është Egnatia është skuadra më në atë që ka prodhuar deri tani është skuadra më e mirë, ka ditur të ecë në heshtje, nuk ka pasur presion, kjo ndoshta edhe për shkak të formulës, sepse besoj që me një formulë tjetër nuk do të ishte kjo renditje, por me formulën aktuale, Egnatia është pa presion dhe, si të thuash, pjesën e kampionatit dhe e ka disi të mbyllur, pavarësisht se ka ende shumë javë, por diferenca që ka me vendin e dytë Partizanin, e ja jep atë qetësinë. Ndërsa Laçi është në grupin e skuadrave të grupi i dytë i tabelës, le të themi, por që do tentoj absolutisht të hyjë në katërshe, po i bën presion Tiranës, sepse Tirana është vetëm 4 pikë larg dhe e ka mundësinë për ta arritur. Dhe besoj se kjo do të jetë ndeshja më e fortë. Skuadrat e tjera pasaj, unë thash, mendojnë më tepër për të shpëtuar rënjes nga kategoria, sepse me grupin e lojtarëve që kanë në dispozicion dhe me këto çfarë kanë prodhuar deri tani, nuk gjykoj që do të arrin të shkojnë dhe do të përqendrojnë gjitha forcat tek ky kompeticion.